Ndërsa në Novosel dhe Fier vijon procesi dëmshpërblimi të fermerëve nga përmbytjet, në Gjirokastër po kryhet ende evidentimi i dëmeve. Sipas drejtorisë së bujqësisë së Gjirokastrës, vetëm në një fermë mbytën mbi 100 bakti të imta, ndërsa janë konstatuar dhe rreth 30 hektar tokë bujqësore të dëmtuara, si edhe 10 kultura bujqësore. Kemi vreshta të dëmtuara në një sipërfaqe 1.4 hektar, ullin dibi 5 hektar, kemi tërshëra që për kokër 4 hektare gjysëm, kemi sistem vaditje që kam bërë fermerë që kam prishuru i komplet. Kemi 10.6 hektar me jonç, të cilat janë zhavoruar më tepër, edhe jonç atë reja një pjesë, do më dhe në shprishur bimësia komplet, që në një fermë mbi 127 keca, krasë 36 dive. Reshjet e dendura të shiut në fillim të muajit shkurt shkaktuan daljen nga shtratit të lumenjve Drino dhe Vjos në qarkun e Gjirokastrës, duke përmbytur rreth 3.000 hektar tokë bujqësore.